Vetëm pak orë para nisjes së spektaklit të së shtunës, kurioziteti mbi fatin e Rogertit është në kulm. A do të rikthehet në lojë apo do të përjashtohet përfundimisht? Megjithatë, pavarësisht të këtij raporti të thellë, gjithçka tregon se Rogerti pritet të rikthehet në shtëpi. Arsyeja, interesi i produksionit. Rogerti është një nga personazhet që krijon konflikt, tension dhe rrëmuj në shtëpi. Element që përkthehen drejt për drejt në vëmendje, klikime dhe diskutim publik. Megjithatë, pavarësisht të këtij raporti të thellë, gjithçka tregon se Rogerti pritet të rikthehet në shtëpi. Arsyeja, interesi i produksionit. Rogerti është një nga personazhet që krijon konflikt, tension dhe rrëmuj në shtëpi. Element që përkthehen drejt për drejt në vëmendje, klikime dhe diskutim publik. Duhet kujtuar se ky është zarfi i dytë i zi për Rogertin. Zarfi i parë e çoi në nominim të përhershëm gjatë gjithë qëndrimit në shtëpi. Zarfi i dytë është ai aktual, që dërgoi në televotim me pyetjen nëse duhet apo jo të rikthehet në garë. Po ju, si mendoni, a duhet të rikthehet Rogerti apo jo?